Vazhdo. Armandi nuk është vetë se një kapriqo e momente. Po më pyen, zëtri. Edhe po ju dëgjoj vetëm nga dashuria që u shekë të tu. Okej, atëherë. Atëherë, po më thua, Gjoni? Njoni dashurin të tuaj. Për hirë të ti përda... Po të zile në sti. Po ta një dojë. Të vazhë të mitur që nuk ka. Trupi ti dërmuar nga tronditja shpirë, të mund në papirë në të që bërim më tërë.